Të afërm, miq, kolegë dhe personalitetet të ndryshme të vendit i dhanë lam të mirë në fundit akademikut Kristof Rashëri. Omazhet u zhvilluan në Akademinë e Shkencave, ku të pranishëm ishin personalitetet të shqyra të kulturës, si dhe të politikës. I pranishëm ishte dhe Presidenti Republikës Bujarin Shani, Kryeministri Edi Rama, Krye Parlamentari Ilir Meta, Kreu i Opozitës Lulzim Basha, si dhe Ministra e Deputet të tjerë. Krerët e lartë të shtetit pasi vendosën kruarat me lule, ngushëlluan familjarët e Frashërit. Kontributi Kristof Rashërit në ndriçimin e historisë së Shqipërisë së shekullit 19 dhe 20 do të jetë një guri e rëndësishëm në rishkrimin e historisë sonë. Me pasionin e një njeriu që gjithë jetën e tij u përkushtua kërkimit dhe i udhëhequr nga dashuria, Rashëri bëri prognozën e Shqipërisë së sotme, duke nisur nga kohët e lashta deri në fund të luftës së dytë botërore. Në kaosin e botimeve dhe të shkencës sonë pas viteve 90, por edhe të një sistemi vlerash historike të censuruara për më shumë se 50 vjet, Frashëri u përpoq të dilte përtej, duke marrë në dorë flamurin e së vërtetës. Libri i tij i fundit kishte të bënte me një breng të hershme për të sjellë në një libër historinë e vërtetë të asaj pjese të Shqipërisë së mbetur në Greqi. Profesor Frashëri bëri përpjekjen e parë në historiografinë shqiptare për të përvizuar mbi bazën e burimeve historike shtrirjen e habitatit historik të shqiptarëve në periferinë më jugore të tyre, në atë që sot quhet Çamëri.